Gjithsa të dashur, përshëndetje, mirë së ritakohemi edhe kësaj jave këtu në Geek Room për të folur për gjërat më të fundit, lajmet më të fundit nga teknologjia, por jo vetëm, do të futemi pak më shumë në gaming, në aplikacione, do të flasim për emrat kryesorë të botës së smartphone-ave ku emri më i madh i cili ka tërhequr vëmendjen është Huawei, do të flasim për Huawei më të fundit me 3 kamera në të, po ka ndodhur shmendëria tashmë zyrtare. Do flasim për programin më të fundit të edukimit të Apple dhe sigurisht edhe për të rejat modeste nga ana e Samsungut. Pastaj ka qenë një nga eventet më të rëndësishme në botën e automjeteve për javën që sapo lan pas, ka qenë java e panajirit të New Yorkut për sa i përket automobilëve, pra New York Auto Show. Dhe kemi këtu përzgjedhjen tonë zyrtare të gjërave më të nxehta për të diskutuar. Dhe pastaj sigurisht që kemi edhe lojën e ditës së sotme që shkuam me morëm tek Alba Game dhe mos harroni nga ana tjetër që keni edhe dhuratë për të fituar këtu në Geek Room, mjafton që ti bëni share emisionit që jeni duke ndjekur live streaming në Facebook. Të gjitha këto do t'i sqarojmë një nga një të gjitha edhe dhuratat edhe informacionet, kështu që le ti lëmë llafe dhe le ti futemi punës. Mirë, fillojmë t'i shqyrtojmë lajmet që nga koka, që nga kreu, është në fakt Apple, kjo kompania juaj më e preferuar, cila ka pasur një event dhe nuk ka pasur eventin për të lançuar flagships, pra produktet e saj kryesore, por ka pasur një event të veçantë të dedikuar edukimit. Dhe gjithçka që ka bërë Apple te ky event ka qenë prezantimi i një iPad-i të ri, i cili është më i përballueshëm dhe gjithsesi ka disa specifika jo dash të reja, por që gjithsesi janë teknologji të Apple, të cilat kanë qenë më përpara cilësi premium, ndërkohë që sot për 2018 janë totalisht të përballueshme dhe për më tepër janë brand new, pra janë super të reja. Dhe fokusi ka qenë pikërisht tek krijimi i një iPad-i i cili ka të integruar teknologji dhe aplikacione të tjera të cilat janë të edukuar drejt edukimit. Thën thjesht fare Apple kërkon që të futet nëpër klasat e shkollimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës fillimisht dhe pastaj sigurisht që do shkojë edhe nëpër shtetet e tjera. Quhet Education iPad dhe është ky iPad i cili ka këtu aplikacionet të cilat të mundësojnë që profesori, mësuesi, udhëheqësi i mësimit të mundet që të digitalisht të ndërhyjë tek iPad-et e fëmijëve të tjerë. Para njëherë iPad-et sigurisht janë të ndryshuara dhe të kufizuara vetëm për përdorimin e fëmijëve, që do thotë kontentet janë goxha të kufizuara aty. Por edhe njëherë kthehemi te koncepti i parë që është pra kontrolli që mund t'i bëj pedagogu. Pra praktikisht janë, le të themi, fleta testimi, fletore të cilat nuk kanë nevojë që të shkojnë nga banka në bankë për të kontrolluar punën e secilit student, por është një lloj sistemi i cili bën të mundur që të bëjnë sharing në kohë reale pa lëvizur fare nga akademia. Po eliminojmë sa më shumë aktivitet që të mundur. Nga ana tjetër ata kanë sjell edhe një crayon, kështu e kanë quajtur, është lapsi që zvendçon penin klasik të Apple-it, kësaj radhe quhet crayon dhe është në bashkëpunim me Logitech, i cili mundson që të jetë super më i sakt, por nga ana tjetër të influencojë dhe të stimuloj kreativitetin tek nxënësit. Dhe nga ana tjetër pastaj kanë sjellë një kasë e cila ka të integruar një tastier, një trackpad dhe shumë gjëra të tjera, të cilat janë në fakt janë të integruara dhe të krijuara nga vetë Logitech, të cilat për më tepër e mbrojnë dhe vet iPad-in, të cilat shumë shpejt besoj të gjejmë tek Electronic Line. Shkojmë tani tek emri tjetër i dytë në renditje për momentin përsa i përket botës së smartphone-ve dhe është Huawei, kjo kompania e cila në sytë e botës nuk duket dhe aq e mirë, sepse kjo e gjitha vjen për faktin që tregu lider i botës së smartphone-ve është gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës akoma nuk e kanë dhënë autorizimin që Huawei të hyjë në atë treg me anë të siç hyjnë dhe Samsung dhe Apple, pra duke pasur një kompani celulare që mund ta monitorojë. Kjo për vetë faktin se qeveria amerikane pretendon se Huawei do të ndërhyjë pasaj tek monitorimi, domethënë qeveria kineze do të hyjë nëpërmjet Huawei tek monitorimi i të dhënave të përdoruesve të saj. Megjithatë kjo nuk e ka prenguar Huawei që të vazhdoj të sulmoj lart në përvendet e tjera të botës, siç ishte pikërisht Franca ku bëri dhe lançimin e këtij produkti kryesor që quhet Huawei P20 me të treja versionet: Huawei P20 Lite, Huawei P20 Standardi dhe Huawei P20 Proja.
Dhe ky i fundi duke qenë si le të themi ylli i shëndritës së gjithë eventit si smartphone-i më i shumë pritur. E para punës njëherë kanë bërë një design modern, duke mundësuar që tashmë ekranet të cilët ishin premium dhe të pranishëm vetëm tek Samsungu, të jenë tashmë të pranishëm edhe për sa i përket cilësisë rezolucionit, edhe tek Huawei P20. Rezolucioni është fantastik, dizajni i ekranit është edge-to-edge screen, megjithatë ka një notch, pikërisht atë notch-kën e prezente tek pjesa më e madhe e botës së smartphone-ve, ka tashmë të integruar edhe ky, si le të themi një farë klonimi i iPhone X-it të quajtur, por që tashmë është një lloj dizajni që kanë pasur të gjithë, sepse në fakt iPhone X ishte i dyti në radhë, sepse ka qenë phone essential, ai që ka qenë i pari që ka prezantuar këtë lloj alternative, por Huawei nga ana tjetër prezanton një version interesant. Në rast se ty nuk është të bën shumë për edge-to-edge screen dhe ajo notch ka aty të duket të shëntuar, ofrojnë një mundësi digitale që ti të aktivizosh këtë notch-kën. Pra pikërisht pjesët të cilat janë të aksesueshme dhe ti mund të bësh veprime që janë pjesët ansore në mes të kamerës dhe boksit, mund t'i bësh të errëta dhe thjesht fare janë aty si pjesë e dizajnit dhe nuk janë ekran funksional. Mund ta bësh të gjë digitalisht. Nga ana tjetër pasaj pjesa kryesore dhe ajo që na intereson më shumë është se sigurisht që specifikat janë impresive, 6 GB RAM dhe të gjitha ato gjërat fantastike që tashmë nuk kanë çudi e madhe tek flagships, por që kamera është impresive. Ka në total 4 kamera të integruara në të ky smartphone. Kamera frontale është ajo ajo që përdorti zakonisht për selfie-n dhe është goxha impresionuese sepse edhe ajo ka një rekord goxha të madh, diku tek 8 megapiksel. Por që me sa duket, tek pjesa e pasme kemi 3 kamera, një prej 8 megapiksel, një prej 40 megapiksel dhe një tjetër prej 20 megapiksel. Pra bën një total prej 68 megapiksel. Dhe të gjitha këto janë në fakt të shërbejnë për të bërë foto, le të themi me secilën nga dhe ka shtuar në këtë mënyrë një serë funksionesh të tjera, por ndër më kryesoret ngelen tek cilësia e fotos, duke bërë të mundur që të marrë foto individualisht me secilën nga këto 3 foto dhe softueri i angazhuar nga Artificial Intelligence, specifik kjo e parë më përpara tek Google Pixel, bën të mundur që të treja këto foto të integrojnë në një të vetme dhe duke i dhënë pasaj detaje më të mira, cilësi më të mirë dhe funksione të reja. Pra, dhe për më tepër pas ka një hibrid, një cilësi hibride të parë për herë të parë në botën e smartphone-ave që është një Super Zoom 5X. Pra mund të bëjë një zoom deri në 5 herë dhe tek të pesta shkallët e zoomit nuk humb fare detajet e gjitha këto mundsuar nga pikselacioni fuqishëm. Në të gjithën pasaj sigurisht që është një smartphone i cili sulmon fuqishëm Apple dhe Samsung dhe të gjithë emrat e tjerë kryesorë, kështu që gjëra fantastike prezantohet nga Huawei duke parë se ku po e fillojnë. Dhe prapë do të ngelemi tek Huawei në fakt, sepse përveç së produkteve të saj flagship sa i përket botës së smartphoneve që kanë praktikisht emrin P20, ata kanë pasur dhe një bashkëpunim me një kompani tjetër që në fakt është ajo interesuar drejt botës së smartphoneve, jo për të prodhuar linjën e saj të smartphoneve, po për të pasur pak a shumë një branding tek smartphone-et. Dhe quhet Huawei Porsche Design Mate RS. Kjo është produkti më i fundit pra si bashkëpunim i Huawei dhe i Porsche-it, që është totalisht ndryshe nga Huawei P20 në dizajn dhe gjithçka tjetër. Nuk kemi një notch aty, është më shumë një lloj dizajni edge-to-edge screen dhe curved display e parë kjo tek smartphone-et e Samsungut. Cilësia e ekraneve vazhdon të jetë pikërisht ajo përdorur edhe tek smartphone-et e Samsungut. Nga ana tjetër ka 3 kamera të integruara sa i përket dizajnit jo të pozicionuara si tek P20, por pak a shumë kanë të njëjtën teknologji prodhimi të fotove. Dhe nga ana tjetër pasaj ka gjithandej firmën e Porsche-it, ndërkohë që ajo që godet më shumë është fakti ose specifika e memorjes internale të integruar tek ky smartphone, sepse arrin deri në 512 GB memorje e brendshme. Një smartphone i prodhuar nga Huawei, pra. E çuditshme, por në fakt bota ka kohë që po sulmon dhe po kanalizon botën e prodhimit të smartphone-ave drejt kësaj, drejt një smartphone-i i cili do të ketë memorien e cila mund të krahasohet madje edhe me përmasat e një laptopi. Çka do të thotë se nesër gjithçka, të gjitha të dhënat e tua, të gjitha materialet e tua, fotot dhe çdo dokument apo çdo gjë, çdo material tënd digital, ti nuk ke nevojë fare që ta hedhësh në një driver tjetër, por mjafton që ta kesh tek smartphone-i jot. Dhe një tjetër specifik e re
premier tek bota smartphone-ve është edhe çështja e fingerprintit të sensorit gjurmuesit të shenjës së gishtit, i cili ndodhet në pjesën e pasme, siç e kemi parë klasikisht tek bota Android-ve, por nga ana tjetër ndodhet edhe në pjesën e përparme, në pjesën e në formën e një sensori nën ekran. Pra është pikërisht ai sensori i integruar nën ekran që pam tek Vivo, që tashmë është integruar tek ky smartphone i cili quhet edhe njëherë Huawei Porsche Design Mate Air RS, i cili pasaj dhe mbyllim me këtë, vjen për një çmim goxha të lëvizshëm prej $2,100. Mirë, kemi dhe lajme nga Google këtë radhë për Google-in, e cila vazhdon akoma përveç zhvillimeve të saj teknologjike të jetë her pas here, le të themi vllai i vogël gazmori të gjithë familjes, ku për 2 prillin donte se të bënte një lojë që nuk është në fakt një gjë e çuditshme për Google. Google vazhdimisht bën gjëra të tilla kësaj here, ata kanë bërë një lojë të përfshirë tek Google Maps dhe është hera e dytë brenda një muaj ose fare pak muajsh në fakt që integrojnë një personazh tjetër tek Google Maps, duke u mundësuar që sepse në fakt është një farë loje, një farë lëvizje marketingu që Google Maps të jetë i njohur. Dhe pak më përpara pam që tek Google Maps ti avatari jot, pika jote e lokacionit mund të zhvillohej, mund të bëhej si një Super Mario i integruar tek Mario Kart. Në fakt, vetëm ndihmonte që të navigojë nëpër rrugët e qytetit tënd. Nga ana tjetër tani ata kanë integruar një lojë të re që quhet Where is Waldo dhe Waldo është një personazh i famshëm i cili kryesisht ndodhet tek vizatime të një stili të veçantë ku ti duhet gjesh Waldon, pikërisht personazhin, në një mori personazhesh aty në atmosfera nëpër lokacione të ndryshme, mund të jetë në plazh, në rase sepse sigurisht kësaj radhe nuk integrohet tek hartat e qytetit tënd, hartë zhvillohet nëpër të gjithë botën, duke të dhënë pak a shumë një farë informacioni edhe turistik për vende të tjera që mund të vëzhgosh, por nga ana tjetër për një prillin kanë bërë një lloj dhurat, një lloj dhurate pra për të gjithë, një lloj loje cool, e themi. Ku ti do të gjeje Waldon mes mira personazheve të tjera, por duke zhvilluar nga loja, do të gjeje edhe personazhe të tjerë. Dhe kaq, është thjesht një koncept i vogël, i thjesht, që është një farë shaka, le të themi, një farë ndjenjë humori nga ana e Google-it. Ndërkohë është momenti që t'ju kujtoj se ju duhet i bëni share kësaj videos që je duke parë tani në Facebook, në live streaming tek InTV Albania, tek faqja zyrtare në Facebook edhe njëherë. Ti bësh share kësaj videos dhe të qëndrosh në gatishmëri sepse sapo të mbyllet emisioni ne do të publikojmë disa pyetje kësaj radhe nga ana e dyqan taksis. Dhe në rast se ti ke bërë share emisionin dhe përgjigjesh më sakt dhe më shpejt nga gjithë të tjerët, mund të fitosh një dhuratë nga dyqan taksi. Dyqan taksi në dini shumë mirë që i gjeni në dy dyqane fizike në Durrës dhe në Tiranë, por shërbimi i tyre është i fokusuar kryesisht tek online buying, tek shoppingu online. Ku mjafton që ti futesh tek website-i i tyre zyrtar, që është dyqantaksi.com dhe zgjedh aty nga katalogu i tyre i shumë llojshëm i gjërave nga më çuditshme deri tek më praktike, nga kallam peshkimi tek tavlla e lojës e gjithçka që ti duash. Mjafton që të procesosh objektin që ti do dhe nuk shqetësohesh fare për futjen e të dhënave të kartës tënde, që është në fakt një nga pikat më të nxehta të momentit. Mjafton që të thuash adresën tënde dhe pastaj gjitha bëhet me anë të postierit i cili vjen aty dhe gjithë transaksionin, le të themi, e bën mano a mano, e bën kryesh në dorë. Dyqantaksi.com quhet, hidhi një sy për në rast se do të duhet diçka nga katalogu i tyre, ndërkohë që të rikujtoj edhe një herë që ti bësh share këtij emisionit, kësaj videos që je duke parë në InTV Albania. Tek Alba Game kanë bërë një ca ulje të mira, diku tek 10% kam shënuar për pjesën më të madhe të produkteve të tyre dhe të gjithë këtë e bëjnë për Pashkët. Siç e bën për Pashkët që kaluan, besoj do e bëjnë edhe për Pashkët që do vinë. Dhe ndërkohë unë isha aty jo për vezët e Pashkëve apo për ndonjë leporush, isha për të marrë titullin më të fundit sepse po, ata kanë shtuar disa titull të rinj lojrash. Ndër më të nxehtit ishte pikërisht kjo loja që quhet Sherlock Holmes Devil's Daughter, e bija e djallit, do të jetë i frikshëm besoj. Nuk e di fare, s'kam luajtur asnjëherë ndonjë lojë të Sherlock Holmesit, por që gjithsesi na ngelet gjithsesi që ta hapim dhe të shohim se çfarë na ka rezervuar loja. Sherlock Holmes The Devil's Daughter është loja që po luajmë dhe sigurisht unë po i bëj skip këtyre cinematic se i kam parë pak më përpara. Dhe është kjo zonja e cila ka sjell të djalin e vogël, të cilin duhet ta inspektojmë. Është një lojë e cila sa i përket aksionit nuk është ka dhe aq, por më shumë drejtohet drejt investigimit. Dhe ja ku kemi të djalin që supozohet që ti, bazuar në ato që personi që ti ke përpara vetes të thotë, okay, tash i bëjmë një farë kështu inspektimi. Sa herë që kjo gjë bëhet e verë, do thotë që ka një informacion aty. Tashi, recent weeping, ka qarë apo ka ndonjë komplikacion?
Letë t'i hedhim pak hije dushimet dhe ta lëm tek komplikacionet. Pasaj, ecim më tej, që t'i gjem në një të dhën tjetër, jemi këtu, shkuam tek që, okej, është lëkura dhe thot që është keq ushqyer djalka. Kjo varësia të regon që është 8 vjeç, se që kishtë një vit, okej, kemi një arë në aty, do të thot që janë prindër të kujdesëm ata që janë marë, pra do të thot që djali gjithsesi nuk është se ka dhe ai shumë, okej, po kjo? Një hartë e Londrës, që do të thot pra që djali mund të lexojë dhe mund të përdorë një hartë, që pavarësisht se sa e thjesht duket në ato kohë, nuk ishte një gjë fort e zakonshme që një fëmijë 8 vjeç, okej, kemi edhe një dhënë tjetër këtu. Një fëmijë 8 vjeç të dinte të lexonte, sepse kryesisht që në 12 vjeç ata ose 12 vjeç futeshin në punë nga më të vështirat, nga më të ndryshmet. Malformation apo injured? Unë do të thoja injured, pra i lënduar, i vrarë, pak, le të edhe pak i e dyshimi. Pra janë vetëm dy të dhëna cilat janë të ndryshueshme, të tjera të pasaj janë faktike. Dhe një do të bëjmë bisedën besoj, okej, okay, ja ku e kemi një, okej, okay, kemi pra një nga karakteret e cilën e kemi aty. Why are you here? Okej, okay, validation. Okej, okay, ta ndjekim. Dhe është mënyra se si ti tregon dhe njerë të gjitha, dhe ti sigurisht që mund të bësh dhe investigimet të tjera në qofse të duhet diçka tjetër. Bukur. Pra, e bëm gjithë inspektimin e djalit dhe kemi, okej, okay, exit, kemi të gjitha ato që në duan. Tani du bëjmë bisedën. Why? Now tell me boy, what brings you here? Çfarë cilë tu? I ka humbur jati me sa duket dhe du të gjejmë. Missing? Pra, ka humbur? Qa ka thëmë policia? Policia nuk e beson... Okej, okay, qa kapëm? Qa gjetëm? Okej, okay, këtë e kemi. Po, i kemi të gjitha të vërtë të sakta pra, këto. Bukur. What do you mean, sir? Nothing. Okej, okay, eliminuam një nga top duket që nuk na duaj, po gjithsesi ecim më tej. Çfarë ndodhi pesim djalin? Kur ishte rapun fundit që e pam, emri i këtij George Hur, sigurisht është detaje. Strange how, çfarë është e çuditshme në mungesën e babait tënd? Special job. Pra, djali di që jati ka 3 javë, se po e marrin vesh. Ka 3 javë që është larguar. Keqim, keqim. Okay, caring parents. Bukur. 3 javë që është larguar jati. Dhe djali ka qenë vetëm dhe është kujdesur për veten gjithë kohë. Dhe ne do të shkojmë të ndihmojmë djalin. Kjo është universi, është një open world game, pra ka disa mënyra se si mund të zgjidhësh gjërat. Ne ecim më përpara dhe do të shkojmë tek 12 Dorset Street Room E. Kemi hartën që na shërben për të shkuar shpejt e shpejt atje, sepse mund ta bëjmë në fakt edhe en route, mund të ecësh edhe nëpër rrugët e qytetit, dhe me gjëra fjala, grafika dhe bota e lojës është goxha e mirë detajuar, le të themi, për të dhënë pak a shumë një farë ide se si në histori më përpara ka qenë Londra, pra në rreth viteve 1800 diçka, se si ka qenë Londra. Jo vetëm në arkitekturën e saj dhe në urbanistikën, por edhe në mënyrën se si njerëzit visheshin vërtet dhe se si silleshin ata, sepse në fakt është një lojë e cila ka të bëjë shumë me psikologjinë, pra mënyra se si di avancon në lojë sipër ka sigurisht të përfshirë dhe skena të caktuara të aksionit, por kryesisht është epizoduar nga inteligjenca jote, sepse varet shumë nga vendimet që ti merr, varet shumë nga detajet që ti cakton nga investigimet, se si do të vazhdoj loja. Ndërkohë ersëm. Jemi në qytet, kemi dalë nga vendi. Merë dyshin mund të vrapoj. Këtu jemi në North Street. Okej. Okay. Nuk na në punë. Këtu njëshi, kjo nuk na duhet, është 12 ajo që po kërkojmë. Sorry, I'm working, okay, e njëri ju po punon, është pra North Street për sëri aty. Ecim, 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 ecim. Okay, duhet gjejmë numrat e ndërtesave. Kjo s'ka numër, kush është kjo? Mos është kjo 12-a? Hi. Jo, nuk na përgjigj gjithë njëri. Kjo është Door Street, okay. E gjedhëm, 14. Mos jemi në drejtimin e gabuar. Kjo është 13. Kjo është 15, po si... A, oke. Okay. E gjithëm dhe 12, që është praktikisht pra vëndi ku jeton e djali. Grafika pak e erët, oke. Okay. Gjithëm një palë shkallë, gjithëm i lartë, e zim këtej.
investigation process dhe dhoma e. Pikërisht, kjo është dhoma që na duaj, sepse kemi në fakt edhe në tasks. Qëse shtypim, okay, është cinematic view tash. Ecim, ecim, ecim. Ego është djali. Supozohet që, okay, pas kemi rënë një funksion i cili na mundson që të bësh një skanim, pak a shumë si tek Eagle View, oh, piece of paper, çfarë është? Si tek Eagle View-ja e Assassin's Creed-it dhe plot lëra tjera në fakt. The Old Tabard Pub. Okay, një lokacion i një vendi, ndoshta i ati e ka vizituar këtë vendin. Kështu i bje. Okay. Mbaruam punë me këtë, ecim, bek. Këto shkallët, i përdorim shkallët. Ecim, plako. Okay. Shofim mos gjem ndonjë evidencë, sepse edhe njëherë, e gjithë mënyra se si do zhvillohet, okay. Shumë errësirë. Ktu ka diçka, por shumë errësirë. Atëherë do të zbresim poshtë. Do të ketë aksion, por e gjithë mënyra se si zhvillohet loja është duke qenë ti inteligjent për të vëzhguar pak a shumë detaje, që këtu te kjo lojë në fakt ti ja, okay. Dhe kjo është një gazetë, dhe kshu e ka parë djali pra se kush është Sherlock Holmes dhe ka gjetur dhe adresën, dhe si ka shkuar e adresohet. Sa po gjetëm qiririn i cili do të na shërbejë për atje? Libra, libra që do të thotë që zotria ka dashur që djali i tij të informohet, të jetë i shkolluar. Kemi rezervat e ushqimit që mesa duket që janë duke mbaruar. Pra vjen edhe gjë për sa i përket gatimit tu, pra praktikisht janë të gjitha detajet të cilat ti duhet të mbledhësh që të dish të arrish në kjo që kemi këtu. Kemi gjë këtu. Të arrish në konkluzionin e duhur. Çfarë është kjo? Okej. Valley Cove, paid, paid, duhet t'jen fatura për derisa thonë paid. Po, që do të thotë ka paguar në advance një 3 javë që i mundësojnë dhe djalit vogël që të mos ketë pse të shqetësohet për pagesat e faturave, këte nuk kemi asgjë tjetër, si dhe ndezunat të qiririn. A, okej, okay, është tavani i cili pas ka rrjedhje. Tani po, do të shkojmë lartë dhe besoj se aty do tjetë të dhëna radhës. Do të shkojmë lartë sepse tani e kemi qiririn dhe mund të bëjmë dritë. Let's see. Okej, okay, se po e bëma ta. Besoj se, okej. Okay. Një kuti që nuk na duhet. Një çantë që duhet të ketë shërë diçka. E hapim. Dhe një letër e cila duhet të ketë se zbën diçka. Okej, okay, hapim letërën që e cila duhet të ketë se zbën diçka. E nojë dhe kjo të fajnë qapin, një të janë. Okej, e ketë vështirë që të gjithë shpun, pra praktikisht i ati ka qenë duke vuajtur për punë deri tani. Të ka dhënë një leaflet që mund të thotë se ku mund të shkosh për një special job. Okej. Okay. A për pub, pra që është ajo letra që pam pak përpara. Që na jep të dhënat për ikim, plako mbaron punë, ikim. Që na jep të dhënat për pubin ku duhet të shkojmë. Ta shohim edhe një herë atë pubin. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Old Tabard Pub, që i bie ti këtu. Yes, e gjetëm. Ne jemi këtu tek 12-a. I bie dalim këtu tek rruga. Okej, okay, dhe dalim këtu pasaj tek Old Tabard. Bukur, e gjetëm edhe pubin. Bukur. Tani flasim me djalin në rast se ka ndonjë gjë për të thënë. Find my father, yes, dhe i gjej babain tënd pa merak plak. Sherlock Holmes ai. Ecim. Bukur. Ndërkohë që Sherlock Holmes është një figurë goxha e njohur në pop culture, por nga ana tjetër ka pasur edhe goxha, ka marrë goxha popularitet edhe për shkak të serialeve që janë bërë. Okej, okay, provojmë mos ketë ndonjë gjë për të eksploruar kthej. Okej, okay, kemi një derë aty, e cila na çon në yeah, në backyard. Kemi një gjithë fshetë këtë vërdalë? Backyard. Asgjë që mund të hyjë në punë. Absolutisht asgjë. Dhe me që dolëm në backyard, do thotë që unë humba komplet sensin orientimit se nga duhet të shkoj tani për tek ai pubi. Le të mundohemi ta gjejmë. Brap, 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 brap. Mos është kjo zona. Okej, okay, Dorset Street. Ku ishim pak më përpara. Këtu hym në zgaboj. 11, ajo tjetra duhet të jetë 12, kështu që pubi duhet të jetë ai atje. Le të shpresojmë që gjejmë dot pubin. Kjo ishte pa numër. Tabard. Yes, e gjetëm. I don't feel thirsty right now. I don't feel thirsty right now. Çfarë do të them këtë? Plago, mund na ndihmosh me pak informacion?
Jo, kjo nuk jënë punë për asgjë. Cabart pub nuk qënë ka e hapur për momentin. Ato janë gabime grafikës, me sa duket. Pra, si shpo e thua, në lojët e tjera, kur ti do të duhet që të gjeje një puzzle, se në fakt, paka shumë, kjo është edhe definicioni i kësaj loje. Kjo është mënyra se si mund ta përshkruash të lojë. Nuk është një lojë e cila ka aksionin të përqendruar ose si fokusin e saj kryesor. I don't open the door to strangers. Okej, ti nuk e hap derën tuaj, okej, kuptova. Por që është një lojë e cila është fokusuar kryesisht tek gjagjëza, sepse kjo është në fakt përkthimi i një puzzle në shqip. Por nga ana tjetër, okej, old tabard pub është tabela që na tregon. Por, tamam, definicioni sakt është një loj me formuese, pra ku ti ke indikacionet caktuara dhe në basë të këtyre indikacioneve ti të pasaj të t'ja dalësh që të zgjidhësh punën, pra qëllimin tënd, në këtë rast. Po, tani, ne e morëm atë, Whitechapel High Street. Të dhënën. Dhe ati ishte mbyllur. Mos ndoshta ka ndonjë dalje nga ana këtej ky Old Tabard. Jo, nuk pas ka dalje. Whitechapel never changes. Dirt and beggars everywhere. Okay. Pra mund studiojmë terrenin. Duhet të ketë diçka të fshehtë përderisa më dha kërkesën. Jo, po. Hyet? Nuk hyet. Kemi këtë dhënën që jemi tek Filan Rrug. Por duhet të ketë edhe ndonjë tjetër përveç përderisa na kërkoj që të këtë zonën atë. Është vështirë, siç po thënë, në fillim njerëzit duhet të ndryshojnë, shikoni vetëm një farë ndryshimi në grafik për të parë pak a shumë se ku duhet të drejtohej për të zgjidhur misterin e radhës. Por tani gjërat janë vështirësuar. Në fakt janë lehtësuar deri diku me këtë asistentin që ti tregon. Po duhet të kesh intuit dhe studim të mirë. Për të gjetur një mënyrë se si të depërtosh. Atëherë, ndoshta nëse ne shkojmë tek Old Tabard dhe përdorim edhe këtë visionin e veçantë, ndoshta gjejmë ndonjë të dhënë aty vërdall diku që mund ta informoj pak a shumë se çfarë do të bëjmë. Kështu që le të provojmë edhe një herë këtë si alternativë, se pastaj nëse nuk e gjejmë dot të, duhet të bëjmë që të shkojmë tek zyra, që të ndihmoj, na ndihmoj Watson. Ka ndonjë gjë këtu? Asgjë. Absolutisht asgjë. Të veçantë. Ti plak, vazhdo në tjeshtë tapë dhe nuk në ndimandat. Mirë. Këtu jo, këtu jo. Që do të thotë jo, nuk po zgjidhim asgjë. Jo. I don't feel thirsty. You don't feel thirsty right now. E kuptom, kështu që i bie që të shkojmë tek... Aha. Explore her sister. Po, eksploruan të në fakt. Po, bugur. A dhe i bie që të shkojmë tek... Aha. Baker Street. Tek apartamenti, pikërisht tek apartamenti dhe tek zyra e Sherlock Holmesit, për të kuptuar në rast se kemi ndonjë të dhënë tjetër që mund të ndihmoj. Dhe ndoshta do të duhet që të konsultohemi edhe me asistentin, me Watsonin në rast se ka diçka ndonjë e dhënë që më ka shpëtuar aty këtu. Kështu që le të presim. Ndonjëherë shoqërohet nga këto imazhe të cilat i japin edhe pak a shumë ca informacione se si zhvillohet loja, por her pas here ke edhe fytyrën e vetë Watsonit duke udhëtuar me taksi, që është në fakt grafika jo ndonjë gjë për të lënë mendjen. Megjithatë, unë nuk jam shumë njëri i këtyre lojrave, i Sherlock Holmesit dhe indikacioneve, jam shumë njëri i aksionit, vjen keq ta them. Sherlock Holmes është për ju njerëzit të cilët doni që të vini mendjen në punë dhe doni të luani loja me njerëzit që kanë mendje inteligjente ose doni të gjeni puzzles gjagjëza dhe doni të dilni mban me investigime. E mbyllim me kaq. Pasim. Njerëz, unë rikujtoj që t'i bëni share kësaj video si jeni duke parë në InCV Albania Live Streaming për t'ju bërë dhe ju fitues nga një prej dhuratave që Alba Game mundëson, sepse po edhe për Alba Game ne do të publikojmë një pyetje në fund të emisionit dhe në rast se ti përgjigjesh më saktë më shpejt nga tjerët dhe i ke bërë share kësaj video si duke parë edhe një herë, mund të bësh ti fituesi njërës prej dhuratave nga Alba Game. Ndërkohë që ju që jeni interesuar për gjëra të tjera nga Alba Game, dini shumë mirë që jeni tek Selvia, tek Rruga e Kavajës dhe njëkohësisht edhe tek dyqani i tyre në Blok për zbavitje digjitale, por edhe plot për plot gjëra të tjera.
Sigurisht që kompanitë e smartphoneve duan që gjërat i bëjnë të duken cool, por pas këtyre gjërave cool ka një kosto gjatë të madhe. Do flasim për dizajnin dhe sa i përket pjesës kur smartphone jot argjon pjesën më të madhe të baterisë nga ekrani. Dhe zgjidhja që njerëzit brillant dhe mendjen dritur të Samsungut propozuan ishte pikërisht always on display, që në fakt nuk është teknologji e patentuar dhe vetëm e Samsungut, është parë në fakt edhe në plot kompanitë tjera, por Samsung e bëri të duke shumë herë më bukur tek prezantimi i këtij koncepti që bëri në fakt që te S7 dhe S7 Edge në fakt, që është pikërisht always on display, që është në fakt një lloj formati, një lloj modaliteti i smartphone-it i cili të informon për kohën, për statusin e baterisë dhe për një 2-3 notifikacione të tjera, të cilat janë në një rezolucion shumë herë më të ulët dhe harxojnë shumë herë më pak dritë duke konsumuar pra dhe më pak bateri. Kësaj radhe ata e kanë bërë një far update-i sepse ka qenë një specifik goxha e famshme e cila pasaj pasoi të gjithë botën e smartphone bërjes tjetër, gjithë kompanitë e tjera të smartphoneve, por së fundmi nuk ka pasur ndonjë update deri diet pak, sepse Samsungu tashmë ka prezantuar një specifik të re që të lejon që të prezantosh gife pikërisht tek always on display jot, pra që të funksionojë pak a shumë si një screen saver, le të themi. Dhe gifet tashmë janë bërë shumë të famshme, Instagrami ka futur gife, gjithsesi janë futur gifet në Facebook, janë futur kom përpara gifet dhe të gjithë tashmë po komunikojnë me njëri tjetrin me gifet, duke bërë ekranin tënd shumë herë më stylish, tashmë mund të shtosh një gif të caktuar, por ka 2-3 specifika të vogla, që në fakt kjo lloj specifike nuk mund të funksionojë në rast se Samsungu jot është poshtë Android Oreos, që do të jetë Oreo e sipër që të funksionojë. Dhe për sa i përket update-it pasaj të sistemit, e themi që Samsung nuk është se ka punën aq mirë. Dhe pasaj mund të bësh dhe zgjedhësh dhe rrugën tjetër. Shkosh te XDA forums dhe forumet e tjera të zhvilluesve të Androidve, por që gjithsesi janë gjëra akoma beta dhe nuk këshillohet që ta provosh akoma. Sarah, kam zgjedhur që t'ju prezantoj edhe një film të cilin duhet se s'bën që ta shihni, më besoni, unë e pash dhe është një kryevepër. Steven Spielberg ka sjell një titull të fundit, punën e tij të fundit, të quajtur Ready Player One, që është në fakt një këndvështrim mbi botën se si do të jetë ajo në një të ardhme jo fort të largët, ku njerëzit në fakt refuzojnë që të jetojnë në realitet. Realiteti, qëllimi i tyre kryesor është që të jetojnë në një botë digjitale të quajtur Oasis, të cilën mund të në të cilën mund të hynë vetëm nëpërmjet VR-it, nëpërmjet syzeve të cilat mundsojnë që të hysh tek ky mjedis. Një mjedis i cili duke u mundësuar pasaj edhe nga aparatet të jashtme, pra le të themi kostumet të cilat japin ndjesinë e asaj çka ti përjeton nga realiteti dhe të padeve ose paneleve omnidirectional që të mundësojnë që ti të ecësh pasaj nëpër atmosferë, ka bërë të mundur pra që të krijojë një far versioni të botës virtuale digjitale se si e ardhmja do të jetë, ku njerëzit luftojnë me njëri tjetrin për pikëzimin më të lartë, ku e gjithë currency, e gjithë shpenzimi, e gjithë moneda është digjitale, ku e gjithë rankimi jot social, se kush je ti në jetë, varet nga pozicioni jot brenda kësaj loje. Dhe nga ana tjetër pasaj ka një moment shumë të rëndësishëm, sepse në fakt Steven Spielberg është, si më thon, dishepulli ose njeriu i fundit i prekur nga dora e Stanley Kubrick, që është një nga gjenitë e këtij në masë së Hollywoodit, i cili produktin e tij të fundit, pavarësisht se ju nda nga jeta në momentin kur po dilte në kinema Eyes Wide Shut, produktin e tij të fundit e kishte Artificial Intelligence, besoj do e keni parë në vitin 2000, është ai filmi me atë djalin e vogël i cili u nominua edhe për Oscars, që është i nominuari më i ri për Oscars, për shpirtin e Oscars. Dhe ishte një projekt i cili nisi në fakt nga vetë Stanley Kubrick dhe Steven Spielberg do ishte asistenti atij, dhe pasi Stanley Kubrick u nda nga jeta, Steven Spielberg e çoi deri në fund dhe publikoi filmin, dhe në fillim shkuhet në kujtesë të Stanley Kubrick dhe tek filmi, pastaj kishte gjithsesi referenca të fuqishme, para një referenca nga filmi The Shining i Stanley Kubrick dhe referenca të fuqishme nga filmi Terminatorit, nga Iron Giant dhe pafund dhe pafund të tjera. Për të gjithë ata që janë geeks dhe nerds, ky film duhet se të bën parë. Dhe shkojmë tashmë tek një koncept tashmë i praktikuar, nuk do ngelet brenda botës së kinemas.
Pra të ngelemi të këto robotikat ose këto pajisit të cilat vinë në formën e protezave të cilat montohen në trup dhe të ndihmojnë në një sektor të caktuar. Pak më përpara na ndihmonin për të ndjerë, për të eksperiencuar video gamesat në mënyrë sa më realistike dhe mundshme, ndërkohë që kësaj radhe vinë në formën e një lloj proteze të cilat montohen të këmbët dhe të ndihmojnë në formën e një egzoskeletoni. Egzoskeletonet tashmë dihet shumë mirë që janë prototipe dhe tashmë produkte të aplikuara të cilat ndihmojnë kryesisht punëtorët të cilët kanë detyra të rënda fizike që të kenë sa më pak lodhje dhe të reduktojnë sa më shumë dëmtimin e segmenteve të tyre të trupit. Nga ana tjetër, kjo kompania, cila quhet, e cila ka sjellë produktin të quajtur Roam Ski, vjen në formën e këtyre protezave të cilat montohen tek këmbët dhe ndihmojnë pikërisht njerëzit që merren me ski. Para punës ndihmojnë njerëzit të cilët janë pak më të shtyrë në moshë, le të themi, që të bëjnë eksperiencën të parë që kam bërë që në fillim të skiingut, por nga ana tjetër duke bërë më pak shpenzim energjish dhe duke i reduktuar në mas dëmtimet që ata mund të kenë nga ky lloj sporti, dhe së dyti pasaj duke u mundësuar të gjithë atletëve të cilët e bëjnë këtë punë jo vetëm nga qefi dhe jo vetëm nga pasioni dhe nga hobi, por edhe kryesisht për anën profesionale të këtij sporti, duke ndihmuar këto njerëz që të munden të trajnohen sa më shumë dhe duke konsumuar më pak energji dhe duke edhe një herë pra duke reduktuar goxha në mas dëmtimet që ata mund të marrin. Roam Ski quhet, hidhi një sy se si e ardhmja do të jetë për sa i përket pra edhe një herë ndihmës që robotikët do të krijojnë tek lehtësia që na krijojnë ne njerëzit gjatë jetës. Dhe teknologjia në fakt është gjithmonë ajo që na nxit i imagjinatën. Kuriozitet pasaj për ne ngelet gjithmonë e ardhmja. Vodafone Albania na premton për një të ardhme emocionuese. Ready? Unë jam gati për vete. Për produktet Apple, për produktet autorizuara nga Apple dhe për servisin autorizuar nga Apple, ju e dini shumë mirë që duhet shkoni tek Electronic Line, të cilët fizikisht i gjeni tek Mine Peza dhe tek Sheshi Wilson, dhe pasaj i gjeni dhe tek dyqani tyre më i fundit që është online, që është electronicline.eu, ku është katalogu i gjitha produkteve të tyre, ku digitalisht mund të bësh shopping, mund të porositësh produktin tënd preferuar, të cilët në fakt mundësojnë që produkte jo vetëm nga Apple, por produkte më premium të momentit ne ti marrim dhe t'ju bëjmë review, të cilat ju e dini shumë mirë që i gjeni te kanali jon zyrtar InTV Albania, kemi emrin në YouTube dhe playlista jona ka emrin Geek Room, ku do gjeni sigurisht gameplay për video games dhe për informacionet që transmetojmë këtu në Geek Room, por ndër të tjera do të gjeni dhe videot e shkutizimit për produktet që kemi marrë tek Electronic Line. Ndërkohë, ju kujtoj që ti bëni përsëri share kësaj videos në rast se duke parë nga Facebooku tek faqja jon zyrtare dhe njëri InTV Albania dhe të rish në gatishmëri sepse sapo të mbyllet emisioni, pasi ti kesh bërë share videos, do të kesh edhe ti mundësinë për të bërë një nga fituesit të dhuratave nga Electronic Line dhe publikojmë një pyetje. Në rast se je më i shpejti dhe më i sakti, mund të fitosh një dhuratë, një gift box nga Electronic Line. Dhe tani hidhemi pikërisht tek bota e automjeteve, flasim për një markë e cila nuk është dashje e njohur, është pikërisht Genesis, që është një kompani e cila është në pronësi të Hyundai, po është aziatike, megjithatë nuk resht asnjëherë duke prezantuar koncepte futuristike super luksoze të çmendura, dhe pak a shumë të njëjtën gjë ka bërë edhe në New York Auto Show 2018, ku sipas redaksive thuhet që ky ishte koncepti më i nxehtë, sepse po është një koncept për fat të keq, është një lloj produkti i cili shfaqet për publikun për t'i treguar pak a shumë botës se çfarë jemi ne të aftë të bëjmë, por nga ana tjetër për t'i treguar dhe investitorëve se drejt cilit produkt duhet t'i hedhin legët e tyre. Dhe në fakt Genesis Essentia është një GT e gjitha elektrike dhe për sa i përket performancës nuk ka të dhëna, sepse edhe një herë ngelet vazhdon akoma të ngelet në kuadrin e një koncepti. Megjithatë sa i përket dizajnit është një dizajn i smendur, një makinë super e ulët me dyer të gjëra, dyer që ngrihen lart dhe me integrime interesante sa i përket teknologjisë së brendshme, dhe kanë thënë që do të jetë një makinë e cila do të ngelet retro futuristik, sepse është futuristike deri diku për sa i përket aerodinamikës dhe fuqisë që ajo prezanton në treg, por nga ana tjetër dhe sigurisht të funksionit elektrik, por nga ana tjetër do të ngelet retro sepse nuk do të fusë një autopilot të integruar në të, dhe kjo është gjithçka sa i përket retros dhe këtij produkti të nxehtë, le të themi, të quajtur Genesis Essentia.
Ninguém me tem que o conceito que o alternativa de sila que no momento de apresentar se você não apresentar tem New York Auto Show, Kako, que é apresentar tem Jaguari, I-Pace, de sila mendoa que é a vetme alternativa que mundo concorrer Tesla, mas me gira fiel a Tesla, a companhia sigur que está espalhado o falimento, por nunca dito em nenhum dos mundos se Elon Musk assim é nunca dito que ele tinha de ser só na como a hora de tomar vez para esta verdade. Nesse, escolhemos tem Jaguar I-Pace, isso é uma máquina que já é NZ, dedico uma SUV elétrica, de sila është bërë më së miri duke çuar margjin e gabimit drejt zeros, le themi, sepse kryesisht kjo është problemi me SUV dhe me makinat elektrike, e cila tashmë do tjetë autonome, por jo autonome nga një software i fuqizuar nga Jaguari, por nga një industri e cila tashmë është goxha e fuqishme, sa i përket çështjes së softuereve dhe të pavarësisë së makinave. Është pikërisht Waymo, që është sektori i industrisë së makinave autopilote të Google-it, që ata tashmë kanë bërë një bashkëpunim dhe premtojnë për një numër diku tek 20.000 automjete, do prodhojnë pra diku tek 20.000 automjete self-driving, të cilat do të jenë pra edhe një herë në bazën e tyre Jaguari I-Pace, dhe pasaj në pjesën e sipërme dhe në softuerin e brendshëm do kenë të integruar të gjithë softuerin e Waymo-s, duke mundësuar njerëzve që të ecin pa ndihmën e asnjë piloti fizik pra praktikisht. Dhe është pjesë e një programi i cili tashmë po është në testim dhe supozohet që në 2020-ën të jetë në përdorim. Le themi, dhe të gjitha këto makina të mësuar, sepse ata në fakt kanë dhe partneritete me Chevroletin dhe me Lexusin dhe me dy apo tre kompani të tjera, do të mundësojnë që, sepse sigurisht kjo do të jetë dhe transportimi të ardhmes, sipas parashikimeve të Google-it, praktikisht të Waymo-s në këtë rast, do të mundësojnë diku tek 1 milion udhëtime në ditë. Vetëm kjo flota e këtyre, pra, 20.000 makinave nga I-Pace-i i Jaguarit. Jemi tek një kompani e cila në fakt në tregun e Amerikës është goxha e famshme, është ndër të preferuarit e amerikanëve, që është pikërisht Subaru, e cila për ndryshim nga historia e kompanisë, kësaj radhe ka bërë një përgjathim, le të themi, drejt teknologjive të reja. Sepse është nga këto makinat, nga këto kompanitë dhe automjeteve të cilat ngelen stoike dhe duan që të kenë identitetin e vet dhe le të themi janë goxhat nga dalta sa i vjet kur vjen puna tek përgjathimi i teknologjive të reja. Produkti i tyre, alternativa e tyre në New York Auto Show quhet Forester, Subaru Forester, dhe është një SUV e cila do të vi në fakt në të gjitha versionet, mund të jetë hibride, mund të jetë me djegë të brendshme, po mund të jetë nga ana tjetër edhe elektrike. Por ajo që ata prezantojnë kësaj herë është sigurisht që ka ndryshime sa i përket dizajnit dhe plot për plot gjëra të tjera, por që nuk është ndonjë gjë e veçantë. E veçanta e kësaj makine është çështja e facial recognition. Që do të thotë, këtë lloj makine mund ta përdorin deri në 5 njerëz të ndryshëm dhe ajo pasaj përshtatet drejt përdorimeve, pra duke mbajtur mend, do themi në thonjza, pozicionin e sediljes dhe të gjitha specifikat e tjera nga njëri shofer tek shoferi tjetër, pra deri në 5, duke njohur vetëm fytyrën e tyre. Dhe nga ana tjetër pasaj mund të njohin fytyrën e personit dhe mund të lejojnë që ta ndjezi apo jo makinën, mund të kuptojnë në rast se personi i cili po piloton makinën ka shenja të dukshme të lodhjes dhe të dehjes, le themi, por që kjo nuk është ndonjë gjë agjere. Dhe sigurisht që mund t'i ndihmoj pra njerëzit drejt të shmanges së aksidenteve, duke pasur pra automatic collision stop që të ndihmon që në momentin që makina me facial recognition kupton që ti nuk je i aftë që të pilotosh, merr në kontroll makinën, hap crown dhe nuk të lë që të bësh absolutisht asnjë gjë tjetër. Por nga ana tjetër mund të mundsoj që edhe shërbimet e tjera si shopping dhe gjëra të tjera mund t'i mundësosh pra në rast se deri dje i bëhe me anë të shenjës së gishtit, sot mund t'i bësh direkt nga makina me anë të facial ID, facial recognition. Po sigurisht që nuk do mungonte dhe Volkswagen. Volkswagen në fakt në çdo panajër të kohëve të fundit që nga pas skandalit është munduar që të shfaqet dhe është munduar që të flasë për të ardhmen se si të gjërat do të jenë në të ardhmen, jo vetëm për Volkswagen, por për të gjithë industrinë e makinave. Por për fat të keq, gjithçka që Volkswagen bën është që prezanton një koncept interesant, super futuristik, super, le të themi, tërheqës, por që në fund fare prapë ngjeret koncept dhe nuk shkon për zbatim, dhe pastaj në fund fare përqendrohet tek prezantimi i makinave me motor me djegë të brendshme.
Dhe në fakt paka shumë të njëjtën gjë ka bërë dhe tek New York Auto Show. Ata ka prezantuar një koncept të quajtur Volkswagen Tanoak dhe është një SUV, më shumë se sa SUV, është një pickup truck, po themi SUV sepse ka në fakt specifika të përzierë nga të dyja, është një crossover midis një pickup truck dhe një SUV. SUV-ja është zakonisht një lloj makine e cila mblihet në pjesën tjetër të botës, ndërkohë që Amerika është më e fokusuar, më e tërhequr ndaj makinave të tilla siç janë pickup trucks. Pickup trucks që janë pra ca kamioncina me rimorkën e hapur mbrapa. Dhe pika ku ata po munduan që të sulmojnë, janë pikërisht femrat. Dhe kjo sipas sektorit të marketingut të Volkswagenit, duke e bërë Tanoakun një makinë e cila dhe nga ana e dizajnit është le të themi më e mbledhur, jo aq balki dhe aq muskuloze se janë prezantuar konceptet tjera nga pickup trucksat si për shembull Ford Explorer dhe Ram nga plot kompanitë të tjera të prezantuara më përpara. Ndërkohë që supozohet që duhet të sulmojnë zemrën e femrave, jo vetëm për çështjen e dizajnit, por edhe tek bashkëshortet e tyre, sepse po më sa duket sipas studimit janë femrat ato të cilat japin vendimin e tyre. Dhe këta janë munduar që Tanoakun ta bëjnë më të mbledhur dhe më glowy, pra më të shëndritshëm, duke mundësuar që shasia, pjesa e përparme e makinës, pra grillat e gjitha e fuqizuar nga dritat LED, kjo edhe në pjesën e pasme, dhe gjithë dizajni dhe gjitha ngjyrat me cilat do të vi, do t'jen le temi friendly, miqësore me femrat. Vazhdojmë akoma të ngelemi tek makinat e mëdha dhe gigante, sepse në fund fare po është tregu i Amerikës. Dhe një nga emrat më të xhanueshëm, nga ata emrat që ka xhan pikërisht të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vazhdon të ngelet Lincoln, dhe Lincoln ka qenë pjesëmarrëse edhe në New York Auto Show me një alternativë të quajtur Aviator. Aviator nuk është era parë që prezantohet për tregun e Amerikës nga ana e Lincolnit, sepse në fakt është në kuadrin e një fushatë të fundit që Lincoln po ndërmerr, që po mundohet që t'i bëjë një revamp, që t'i risjellë edhe një herë produktet e vjetër. Aviator është një makinë e vjetër e Lincolnit, ndërkohë që tani në 2018 vjen me versionin e saj të riimagjinuar edhe një herë, që është në fund fare një Lincoln i madh, një lloj le të themi dizajni i cili është diku tek kuadrat, por megjithatë kanë bërë një refresh alla 2018. Nga ana tjetër ata janë munduar që edhe përse për këtë teknologjisë së integruar brenda të fusin gjëra të reja, duke u nisur nga sistemet semi-automatik gjithsesi, nuk ka akoma një pilot automatik brenda, ndryshe nga Tesla dhe emrat e tjerë. Dhe nga ana tjetër kanë futur pikërisht këtë shërbimin i cili po diskutohet kohët e fundit, që është lock dhe unlock, pra hapja dhe kyçja e makinës me anë të smartphone-it tënd, me anë të aplikacionit të Lincolnit, të cilin do integrosh tek smartphone-i jot. Që do të thotë, në rast se dikush të vjedh smartphone-in, iku dhe makina. Vazhdojmë të ngelemi me SUVs, po kësaj radhe flasim për super SUVs, sepse SUV-ja e radhës është prodhuar nga Maserati, dhe është në fakt një Maserati Levante, jo në një re, por është i re Shtojca, që vjen emrit. Është Maserati Levante Trofeo, dhe është në fakt një farë celebrimi i Maserati. Gjithçka që ata kanë dashur të bëjnë është që të prodhojnë një SUV-n më të shpejt në botë dhe në fakt, le të themi, kanë ofruar goxha këtij lloj koncepti, sepse duke qenë se Maserati ka akses drejt disa nga motorave më të fuqishëm në industrinë e prodhimit të automjeteve. Kjo ka lejuar që të jetë një makinë e cila nga 0 në 100 km të arrijë për 3.8 sekonda, të ketë një total prej kuajsh fuqi diku tek 590, që është goxha fuqi, le të themi. Ajo vjen me një motor diku tek 3 litrësh V8 dhe të gjitha këto detaje t'i japin pra të kuptosh edhe njëherë që është një SUV që i pajtohet dhe vazhdon akoma të ngelet tek familja e Maseratit, që deri përpara daljes së Levantes nuk ishte asfar interesi që të shfaqej tek bota e SUV-ve. Dhe kësa rada ta vinë pra dhe njërë me Maserati Levante Trofeo, e cila edhe kjo vazhdon të ndjekit traditën, është prodhuar disa specifikat kryesore se përket motorit të saj tek kompania Ferrari, sigurisht. Edhe tani prezentojmë dhe një model të cilin thjesht po qef, nuk është se ka ndonjë gjë të re sa i përket botës së teknologjisë ndryshe nga alternativat e para, por duke qenë se BMW-ja në Geneva Auto Show prezantoi konceptin e tyre pra më tetën më të fundit,
Sarave Audi është kundër përgjigjur me Audi RS5 Sportback-un, sepse RS5-a nuk është një gjë e re për vetë Audin, por versioni Sportback ka disa ndryshime, duke filluar që nga dizajni, duke bërë pak më të gjerë, më të ulët dhe aerodinamikisht shumë herë më grippy, më të ngjitur drejt tokës. Dhe pastaj gjithçka që përfshin Sportback-u është çështja e motorit, i cili është sigurisht shumë herë më i fuqishëm se sa versioni standard, por nga ana tjetër fokusi i tyre kryesor ngele tek dizajni. Dhe sigurisht shifja të gjatë, shifja sa bukur që është. Njerëz, unë ju përshëndes, duhet se s'bën që t'ju kujtoj përpara se të largohem se duhet t'i bëni share emisionit. Jeni duke ndjekur live streaming në InCV Albania në Facebook për të bërë dhe t'i fituar si njerëz nga dhuratave nga Alba Game, nga Electronic Line dhe nga dyqan taksi sigurisht. Ne thonë që ti kesh bërë share dhe të përgjigjesh më saktë dhe më shpejt nga gjithë të tjerat të treja kuiceve, sepse do të jenë tre kuice të veçanta. Duhet të kujtoj se s'bën që të na ndjekësh ne të InCV-s në rrjetet tona zyrtare, në Facebook, la gjenë në emrin InCV Albania, në Instagram, në Twitter dhe sigurisht edhe në YouTube dhe pastaj së fundmi tek portali jonë zyrtar intv.al. Bëj download aplikacionit të Vodafonit për të informuar për paketën tënde kur po të mbaron krediti për të i dhuruar shokut tënd që është në vështirësi ato 100 megabajtët që me anë të aplikacionit të bën shumë herë më lehtë të gjën dhe për plot funksione të tjera. Unë besoj se i thash që gjitha. Kështu që ju përshëndes dhe do të ritakohemi përsëri të njëjtën tjetër. Gjithë të mirat. Pafshim. Yeah.